Tinder tani me kolegun ton Edi Luzha, i cili do të jetë te pishina e Gërmis, flasim për sigurinë në pishinën e Gërmis, për rolin e shpëtimtarëve në këtë pishinë që është shumë e rëndësishme dhe pastaj për interesimin e qytetarëve për të shfrytzuar pishinën e Gërmis. Mirëmëngjes Edi. Mirëmëngjes Edi. Mirëmëngjes për ju në studio, mirëmëngjes për gjithë shikuesit. Ju përshëndesim shumë këtu nga pishina e Gërmis, me vërtetë qenë ka shumë nxehtë edhe në këto orët e hershme të mëngjesit, me të vërtetë po na pret një ditë nxehtë. Mirë po, për gjithë ju qytetarë që jeni në Prishtinë, mund të vini këtu edhe me të vërtetë të freskoni në një ambient shumë të mirë, si që është pishina e Gërmis, ku anën tjetër është mali dhe këtu rëzën djeli bashkë me ujnë, kështu që duket shumë bukur. Kameramani unë, Lyrik Salio, mundet me nasjet pamjet, edhe me të rëgu si që shumë gjasë, kështu që shpo duket, pishina është shumë e pastër, edhe në biset që patëm para se të hynim në emision, filterat dhe gjitha tjerat që janë bazë për një pishin të pastër, gjithçka është në nivelin e duhur, kështu që kjo na gëzon që edhe siguria është e mirë. Mirë, po ne do të flasim për sigurinë në pishinën e Gërmis. Fatkeqësisht kemi pas raste ku ka qenë më herët uji më, po mendoj, më i thellë, ndërsa tash është edhe më pak, po roli i shpëtimtarëve gjithmonë ka qenë i jashtëzakonshëm këtu në pishinën e Gërmis. Ne jemi bashkë me Andi Katanollin, i cili është koordinator i grupit të shpëtimtarve, duke ditë që pishina e Gërmis me të vërtet është e gjerë edhe ka hapsirë për shumë qytetarë edhe shpëtimtarë duhet të luajnë rolin e vetë edhe të jenë sa më vigjilent, duke ditë që ka shumë njerëz që vijnë dhe frekuentojnë pishinën e Gërmis, sidomos në këto të ditë të nxehta. Andi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, jeni mirë. Mirë, faleminderit. Andi, faleminderit shumë për kohën. E thash kështu në hyrje që ka qenë uji pak më i thellë, më herët thash është më i çekët, po gjë që ndoshta për siguri është më mirë për shkak të punës së juaj. Tregom pikë së pari si po funksiononi në këto ditë të nxehta edhe pastaj flasim edhe për rolin e juaj patyshëm. Po, fillimisht pishina nisi të operoj saksisht besoj nga data 18 apo 19 qershor, do me thonë një afro një muaj e gjysmë që pishina nisi të hopet, përveç ditve në fillim që pritnim më pak vizitor, pas taj fluksi nisi të rritet, krasë edhe ditve të të nxehta që ishin, si tash, dhe ka pasur raste që numri vizitorve ka shkuar 2000-3000 apo dhe më shumë pushues dhe sigurisht edhe përgjithësia dhe serioziteti punës duhet të ishte edhe më i madh. Nuk e di, grupi shpëtimtarve që kam në koordinim jemi 10 veta, jemi 10 kolegë nga Fakulteti Edukimit Fizik. Jam unë koordinator në bikëshyrës për ta së bashku me kolegën time. Dhe deri tash mund të them se jam krenar që nuk kemi pasur asnjë rast, as ndonjë lëndim apo ndonjë rast fatal të themi mos e largu. Mirë shumë, cili realisht është roli ju? Jeni 10, mundet me nga të regom ku vendosën, po. Edhe Lërigo kameramani mundet me nga të regu. Po, mjetë po. Unë jam të ajo pjesë aty, tek kërcimorja, tek pjesa lartë, që ti vështroj edhe njerëzit, po ashtu dhe të gjithë shpëtimtarët e miqë që kam në bikëshyrje. Në këtë anë janë të vendosura 3 ulse, po ashtu dhe në anën tjetër. Dhe me thonë kemi 6 ulse dhe aty ku jam une. Te kjo pesa, te klitori, nuk kemi edhe thëtsin shumë të madhe, por kemi pjesën që lanë fëmijët dhe këtu kam vendosur nga 2 shpëtimtarë për shkaqe të sigurisë së shtuar ndaj fëmijëve. Sepse është shkon thëtsia të rritet me njëherë dhe pastaj mund të kemi ndo një rast të me njëhershëm dhe mund të mos jemi në vend. Sa është i thellë uji në atë pjesën aty? Tek kërcimorja nisë të shkojmë prej 2 metra e gjysmë dhe e më tej. Por thellësia që ka qenë para disa viteve, siç kam dëgjuar, rreth 4 metra apo 4 metra e gjysmë, është shtuar, do të thonë se kishte pasur 8 raste po, edhe prej kërcimorës që janë larë, po edhe prej grumbullimit të madh të njerëzve. Po e shoh një ani aty të vogël, po e shfrytëzoni edhe atë që të jeni në mes të nuk ka nevojë. Po, ania në fakt është për kur ka edhe shumë njerëz që të hymë në ujë dhe të vështrojmë edhe njerëzin nga uji.
por unë nuk e kam përdorur shumë këtë metodë, sepse njerëzit kur e shohin, pastaj vin pas anijes dhe bëhet shumë grumbullim dhe të frigohem se mund të kem ndonjë rast aty. Mirë. Është e rëndësishme që mos të grumbullohen njerëz shumë pikërisht për shkak të këtyre rasteve. Po, unë ne mundohemi edhe shpëtimtarët tjerë i kam paralajmëruar sa më shumë, kemi edhe bilbyla tonë, mm-hmm. që mundohemi që të jemi sa më vigjilent ndaj qytetarëve, që nga kërcimorja kur nisën të lahen, unë nuk i lejoj që të vinë në këtë pjesë nga mesi sepse është shumë fell. Do të thonë i mbaj vetëm atë pjesën ku jam unë. Po ashtu edhe qytetarët tjerë që shpëtimtarët tjerë që kanë pikat e tyre përgjegjëse, do të thonë i bëjnë qytetarët në zonën e tyre dhe nuk i lejojnë shumë që të lahen në pishinë sepse për shkak të thellësisë së madhe. Mirë, këtu në mes është po besoj po më dhej ma stele, apo? Po, në mes kemi thëtësin më të madhe rrëtë 3 metra, besoj, mm-hmm. dhe kemi edhe në pikat e mesit dhe dy shpëtimtarë që janë më të aftë, besoj, dhe më të sigur që të mbrojnë qytetarët. Jeni kënaqur me pastërtin e pishinës edhe ashtë fillim që duket shumë pastër, edhe djemë që janë këtu përgjecë të rëgun që përbët punë e jarëzakonshme që të mbatë kliori edhe filtrimi sa më i mirë. Po si pishinë edhe ju vetë ashtë pishina faktë edhe përshkëqen, mm-hmm. sepse është mëngjes dhe më duket që në gjdo mëngjes dhe gjdo mbrëmje, njerëzit aty punëtorë teknikë mundon të amjën bëjnë pishinë sa më mirë, sepse çdo ditë bëhet filtrimi i ri i pishinës, sepse kemi çdo ditë numër të ri të qytetarëve dhe pishina nis të ndotë dhe të turbullohet dhe prandaj duhet të mbajmë në nivel sa më të pastër. Andi e di që ndoshta është herët, e sfudu edhe po mendoj me ngarku shumë, po kam dëshirë që me larçov me një skenu diçka e cila se si reagohet. Besoj që e ke edhe bilbilin në çantë, kështu që mundesh me marr. Nuk është problem ashtu tash? Po, nuk është të lashe, derisa pasi që jemi drejt për drejt, derisa Andi të shkon edhe ta merr bilbilin, ndoshta edhe të hy në ujë, edhe të na tregoj se si në raste të tilla, qofse vetëm ka rrezik, se si mund të reagohet në momente delikate të cilat janë. Derisa të vjen Andi është i shpejt, kështu që mundet marrë, ndërsa kameramani ynë, edhe kësa ju si jetë pamje shumë të mira në këtë mëngjes, edhe në një nxitësi kaq të madhe, me të vërtet pishina e Gërmisë mbetet një prej alternativave kryesore, ose mos më thonë përpos liçeneve që i kemi ne, si që janë liçeni Batllavës dhe ai i Badovësit, me të vërtet liçeni ose si që njët pishina e Gërmis është me të vërtet alternativë shumë i mirë. Mirë, Andi, këto janë, si quim këto? Këto janë disa nga mjetet. Disa nga mjetet që i kemi ne që i përdorim si shpëtimtar. Kjo e quhet plumbi. Për të shpëtuar dhe këto janë perojkat apo lëpenzat. Në fakt është problem që nëse ndonjë rast ndodh, nuk është që kemi kohë të mendojmë që ti përdorim të gjitha mjetet që i kena ndimse. Por do me thoni me njëherë shumë është reagimi shpëtimtarve, qoftë me mjetë apo pa mjetë, por ne duhet të mundohemi t'i përdorim sa më shumë, sepse janë ndimese madhe. Për shembull plumbi, nëse kemi ndonjë rast në pjesën e mesit, siç e përmenda më herët, ku kemi thellësi, shpëtimtari mundohet që ta dërgoj sa më larg, që së pari nëse ndonjë person është duke u mbytur apo duke hynojt, mund të kapet dhe të pres dhe sa shpëtimtari të afrohet. Si funksionon? Muj me provu, do thotë e dërgojnë sa ma larkë? Po. E të themi nga kamera që edhe ta shohë. E kap kamera? Po. Mundomi që të kapim litari me një dorë dhe pastaj të kapim dhe me sa fuqi të mundim i ta dërgojmë tretuji. Shambull kështot. Ne mundohemi të hymë në ojë dhe pastaj ta dërgojmë sa më largë plumbin shpëtues. Mirë. Pashtu dhe lëpenzat janë shumë dimese madhe, sepse të japin një shtytje shumë të fortë dhe përmbëritje më shpejt të coku apo të zona shpëtimit. Këtë sezon keni pasë do një rast kur keni intervenu?
Mund të themi se ka pasur 10 raroste në zonat të ndryshme të përgjithsisë, por fatmirësisht asnjë fatal. Përveç ka qenë një rast pak më i rënd, ka qenë një grua pak më e vjetër, por ajo fatkeqësisht kishte pasur edhe probleme me zemër, kishte pasur edhe smundje të tjera dhe domethënë ajo edhe uji ka qenë problem për të, por shpëtimtarët më njëherë pasi e kanë parë me një fjallë duke i rënd të fiket, nëjë minjerë kanë intervenuar dhe kanë larguar nga ujë. Kurse rastet tjera nuk kemi pasur asnjë, sepse reagimi ka qeni me njësh. Êshtë gjeni mirë me të vërtet të shpëtohet, kur e she, nuk ka diskutim që është ndjenjë fantastike, po si ndihet njëri edhe shpëtimtari në atë rastandi. Përshkruna pak ato momente duke po kush që lufton për jetë dhe arrin që me shpëtu. Së pari të them, unë si tip jam tip modest dhe nuk është që kam qef që të egzageroj punën që e bëj, por më të vërtet punë e shpëtimtarit është një së pari përgjithsi shumë e madhe, së pari për qytetarë dhe pastaj edhe për grupin e shpëtimtarëve që i ke, sepse çdo gabim, ekses apo lëshim i zonës së përgjithsisë gjatë ndonjë rasti, bora bie normalisht tek unë dhe pastaj tek të gjithë shpëtimtarët. Djeni është shumë e mirë kur kemi ndonjë sarë shpëtojmë dikënd apo diçka, por nuk është se e mendojmë shumë dhe pastaj vazhdojmë punën me njëherë. Por nuk e kemi përjetuar ndjenjën e keqe të kemi ndonjë rast fatal apo diçka dhe atë ndjenjë nuk e kemi provuar. Shpresoj të mos të provoni kur. Është viti i parë që jeni si shpëtimtar apo edhe më herët keni punuar në pishinën e Gërmisë? Jo, ky është viti im i dytë. Kam punuar edhe një vit para mbylljes, si ishte mbylljes së pandemisë. Por nuk kemi operuar shumë sepse pas një muaje disa ditëve punë pishina u mbyll për shkak të sigurisë nga virusi dhe kjo viti dy që punoj. Para dy viteve isha shpëtimtar, tani jam koordinator i caktuar nga Fakulteti Edukimit Fizik. Mirë, është e rëndësishme shpejtësia dhe përgatitja juaj sa më mirë fizike që me të vërtetë pasi që ka edhe dikush, edhe pse në ujë është më lehtë kështu të kapet njeriu më duket për shkak të ujit vetëm, po është që të jeni sa më fit, sa më mirë. Po unë mendoj për veti që të jem sa më aktiv dhe të jem sa më energjik, sepse kjo punë ashtu e kërkon. Po ashtu edhe shpëtimtarët tjerë mendojm që t'i mbajnë vit dhe t'i mbaj sa më serioz. Në fakt që përmendet tek uji ashtu është, por nëse kemi ndonjë rast apo ndonjë rrezik për fundosje të ndonjë personi, pesha e atij personi bëhet automatikisht 2-3 herë më e rëndë dhe është shumë më vështirë ta kapim nëse për shembull personi apo personi peshon kilogram të tepërta, dhe për atë nëse kemi ndonjë rast është paralajmërimi me pip që të bëjmë sa më shumë që mos të niset vetëm një shpëtimtar për të ndihmuar, por të kemi edhe ndihmës nga tjerë që të mos e ketë punën shumë të vështirë. Ata provojmë pipin ta shohim. A dëgjohet mirë. Penal. Çega penal, mirë. Përmendej çunave ose djemve që punojnë, keni edhe shpëtimtare, përmendej ka edhe vajza të cilat mirën me këtë profesion, me të vërtetë delikat, po besoj që keni edhe kolege apo. Po, gjithsesi jemi edhe shpëtimtar, jemi 7 djem dhe 3 vajza. Një kolegë do më thonë e imja është koordinatore për grupin e vajzave dhe une për grupin e djemve. Në fakt, vajzat janë kolegët të mija të fakultetit, të trija kanë të përfunduara kursin e notit dhe do më thonë si të din të bëjnë dimin për pushuesit. Nuk di si të them, grupi është bërë një harmoni, besoj e mi në grupë, dhe kemi bashkëpunim dhe punë të mirë ndërmjet se cili prej neve dhe nuk e lejojmë do me thonë as ato vojzë, as neve që të ndihemi kesh dhe e ndihmojmë, i plëcojmë kërkesat e njëri tjetëri. Një shumë, nuk i paske bregët e lami se thash ta përvosh hujim, po mduket që është një nxehtë, se këto ditë... Ujë është një nxehtë, sepse ditëve të fundit ka qenë vazhdimisht koha e nxehtë dhe pastaj ujë është bërë më një nxehtë. Për shkak ndoshta edhe të hapësirës, me të vërtetë pishina Gërmisë ka qenë pak më e ftoft, po e konfirmon që është nxehtë apo? Është nxehtë, nuk i kam rroba sepse si është problemi ish me ynoj, por
është jam shumë para orarit të punës sepse nisim nga ora 10. Kërkojmë falje që të kemi zgju kështu sot më herët, po është me të vërtetë mirë që të përqoj mesazh edhe tek qytetarët të cilët vinë. Sa po është numri gjatë ditëve që po e vizitojnë pishinën? Disa ditë ka pasur numër 8 shtuar, sidomos vikendeve apo ditëve të nxehta. Kështu zakonisht numri nuk shkon edhe shumë. Mesatarisht, çdo ditë, kur është koha normale me diell, por si shpesheni edhe vetë dini se pishina është tetë e madhe, dhe nëse vetëm një person është duke u larë, atër bëllësh me shiku ato, lemu nëse bo 1.000, 2.000 apo 3.000 persona. Dhe vetëm 10 shpëtimtar, harua me cek para 2 viteve kur kam qenë, kemi qenë vetëm 6 shpëtimtar, nuk ka pasur shumë pushues, por do me thonë numri nuk ka qenë shumë i madhë, por po më pëlqen edhe, do me thonë edhe rritja e përgjegjësisë dhe vedijes edhe nga stafi teknik edhe nga drejturia për rritjen e numrit të shpëtimtarve, sepse kanë kuptuar që është një punë me përgjegjësi dhe vynë sa më shumë siguri për pushuesit. Dhe une prapë apeloj dhe ftoj qytetarët që të mos hezitojnë të vinë të kalojnë ditën në gërmi, sepse jemi një grup i vajzave dhe i djemve që mundohemi sa më shumë të qëndrojmë afër dhe të mos lejmë ndonjë rast fatal të ndodhë. Andi, duke të falenderu për kohën, duke të falenderu për gjitha këto që na demonstrove edhe mesazheve shumë mira, unë të falenderoj shumë edhe shpresoj që mos keni asnjëherë ndonjë rast fatal. Faleminderit shumë edhe për juve. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, ishim bashkë me Andin në pishinën e Gërmis. Unë ju uroj ditë të këndshme, ne do të shihemi përsëri në orën 8:30 me një lidhje tjetër të drejtpërdrejtë. Tashmë ju lë në shoqëri me dy kolegët e mi, Alketën dhe Gjevdetin.